Banorët e fshatit Bok të komunës Shkrel, malësia e madhe, prej dy ditësh kanë mësuar e mysafir special si shprehen ata. Një klinik shëndetësore lëvizëse e vetmja në llojin e saj në Shqipëri, për të cilën shumë kush prej tyre ka nevojë mbasi në këtë fshat malor, mungesat në shërbimin shëndetësor vazhdojnë të jenë prezente. Ersigal, Unica Group Austria, përveç se kompani sigurimesh prej vitesh kontribon për qytetarët, duke ofruar për ta shërbime shëndetësore falas në 10 zona të Shqipërisë. Nga afërndoj që mësot, interesin e 10 banorve të kësaj zone, që kishin ardhur aty sa po kishin marrë njoftimin për të kryer ekzaminime shëndetësore nga stafi i specializuar i kësaj klinike. Më vjen shumë mirë, unë falneroj cilin do që ka vënë dorë me prunë këta njerës, sepse ne na freskon një fjenë, na hek edhe ato, si thush, streset na ashtu, kur ban një kontrol, duke se si ban shmirë edhe pa ilaqe. Një staf i përkushtuar me mjek të specializuar që afron shumë lojshmëri ekzaminimesh, duke filluar nga vizita dhe konsulta me mjekun patolog, matja e sheqerit në gjak, vizit sysh dhe orëlë, elektrokardiograma e zemrës, eko abdominale, matja e kapacitetit vital të mushkrive, matja e oksigenit në gjak, e shumë shërbimet të tjera, e të gjitha si informojemi me cilësin më të mirë jo vetëm të shërbimit, por edhe me aparatura bashkohore. Profesori i asociuar, doktor Agron Panariti, që kryeson dhe këtë ekip, na informon se këtu gjithçka bëhet jo vetëm në mënyrë profesionale, por edhe me shumë dashuri dhe përkushtim. Hedhim dhe përpiqemi të hedhim një gur edhe neve në ndërtimin e Shqipërisë, pavarësisht sepse shërbimi shëndetësor në këto zona lën shumë për të dëshiruar. Ne jemi mjek të kualifikuar, pothuajse të gjithë që kemi punuar në spitalet dhe punojmë në spitalet qendrore të Tiranës. Disa të specializuar, 2-3 veta jemi specializuar në Shtetet e Bashkuara, në Amsterdam, dhe përpiqemi që atë eksperiencë ta vëmë në punë këtu. Dhe kemi mbledhur pothuajse nga Vermoshi deri në Konispol. Mund të kemi kryer mbi 5000 vizita, gjithçka është falas që bëhet për qytetarët, por njëkohësisht neve marrim dhe çik informacion mbi smundshmërinë që kanë këto treva dhe përpiqemi të raportojmë, domethënë në ato instancat e duhura, domethënë që çfarë masash duhet të merren. Një falënderim për cilin sot për stafin e kësaj klinike, edhe banorët e Bogës.